сразу мама лила штатница. Окей. Мама у меня пригонта кица все, а я до тешку дикун пертеблей до хачна до ушиме пер кица. Mă hapnic cu idee, oi cu mai friction, le mă scuzonit ea, hapin de ele, re regulă. Я мама Лия, чите кемен поштер. Я ты уйгу и кандей. Say week и friction и hunter жизнь ми не кавша. Кушашц. Че ты холодой делешь? И каде? Уху. Se kamet all week. Po sigurisht sepse. E çka është koronavirusi? A mundesh më të tregosh? Është një lloj virus që ka ardhur prej Kinës. Mirë, edhe çfarë bën ky virus? Pse duhet na me qëndruar në shtëpi? Ky virus nëse na kap, ose mujna me jetu ose vdesim. Aha, pse s'bën me dalë jashtë? Pse? Mundet me pa në kush koronavirusin edhe nuk mundet me ditë edhe me... Mëllet me nga qitë neve koronavirusin. Si po e bën shkollën këtë dit? Për marë iPadin, pe qitë këtu. Po? Më ndihë mësusja për nga shpjegon krej gjërat që kina mi bo edhe më ndihë pi bojna detyrat. Sot, si që thash, do të mësojmë për zgjedhimin e foljes. A din ti kush të më tregon se që është folja, Anisa? Folja është pjesë e ndryshueshme e ligjëratës që tregon një veprim apo gjendje. Sigurisht që edhe të unë ka ndiku kjo situatë, është prish ritmi i asaj përditshmërisë që kemi bërë deri tash,
përveç digjerimit online, që bëj para dite, mundohem të maksimumin, që sa do pak të krijojmë një atmosferë si në për klasa dhe pse nuk është. E pas ditja na shkon si të gjithë shumica e grave me punët pastrimin. E pastaj mirem pak edhe me qunat, shose sa kanë pësuar gjithë para dite që e bëjmë mësimin edhe këto një loj. Gjem një sportes që merë me sport, por tash që jemi në karantin, po bëj ushtrime, në borë po dalë po bëj ushtrime, por para ditën po mësoj online. Të themi që është një situatë shumë e vështirë jo vetëm për Triestën, jo vetëm për Italinë, por për të gjithë shtetet e prekur nga COVID-19. Unë uroj dhe shpresoj shumë që kjo karantinë të mbarojë sa më shpejt dhe të dalin të gjithë shëndoshë mirë.